Unë do jem bashkarisht me juve, me emër Zotit, po të shpënda këto pako që i keni për, e kemi përgjith bashkarisht familjet. Unë falenderoj ju, emisionin 05 dhe festinën që keni marrë këtë aktivitet për t'ju ndihmu sa do pak këtyre familje që ka nevojë. Vërtet është një gest shumë i mirë, një gest për të përkrah dhe për të përshëndet. Përshëndetje me emisionin 05 dhe për ju të televizionit Festina. Urime muaj i shenjtë Ramazanit të gjithë besimtarve musliman. Emisionin 05 dhe televizionin Festina kanë vendosur që çdo ditë Ramazan ta ndajnë nga një pako ushqimore për familjet në nevojë. E po ashtu këto pako do janë edhe nga disa nga sponsorët tonë, se cila pako do dhurohet në çdo ditë të muajit të shenjtë Ramazanit. Pra, edhe njëherë, emisionin 05 dhe televizionin Festina ju urojnë muajin e shenjtë Ramazanit. Mishte emisioni 05, ashtu si që kemi paralajmëruar, tashmë në çdo ditë të Ramazanit do dhurojmë nga një pako ushqimore. Pra, sot dita e parë e Ramazanit jemi në qytetin e Ferizajt, në rrugën Vezëri Jashari dhe pako e parë ushqimore nga emisioni 05 dhe televizioni Festina është ndarë tek familja Loku. Pra, në vetës kam edhe Hoxhën e ndërum. Hoxhë, përshëndetje. Përshëndetje për juve. Falënderi shumë që po na ndihmon në ndarjen e pakove ushqimore. Kesh kënaqësi me do në teren, bashkë me ju, për t'ju ndonë ndihmë nevojtarve. Faleminderit shumë. Po shpresoj që kemi me na ndihmu edhe gjatë gjithë muajit të shenjtë Ramazanit, ku janë 30 pako nga emisioni jonë dhe sponsorët tonë. Unë do jem bashkarisht me juve, me emër Zotit, po të shpënda këto pako që kemi përgjith bashkarisht familjet. Unë falenderoj ju, emisionin 05 dhe festinën që keni marrë këtë aktivitet për t'ju ndihmu sa do pak këtyre familje që kanë nevojë. Vërtet është një gest shumë i mirë, një gest për të përkrah dhe për të përshëndet, dhe për mes të ekrani i përshëndet gjithë ata që dëshirojnë të ndalin në ndihmë gjithë nevojtarve. Faleminderit shumë. Si shte kjo pako e parë dhe tashme do vazhdojmë në ditën a vazhdojmë me pako tjera.